Sipas Eurostat, Shqipëria renditet ndër 10 vendet me plakjen më të lartë të popullsisë 10 vitet e fundit. Qytetarët e Vlorës në intervista për televizionin 6+1 Vlora thonë se nga do që hedh syt në qytet, mbi zotron vetëm mosha e tretë. Sipas tyre, plakja e popullsisë vjen për shkak të largimit të rinjve, frikës të gjithë atyre që kanë mbetur në qytet për të krijuar familje dhe mbi të gjitha për të patur pasardhës. Qytetarët thonë se në Shqipëri mungojnë politika mbështetëse për çiftet e reja, çka bën që shumë prej tyre nuk e marrin guximin për të krijuar një familje, por zgjedhin të largohen duke bërë diçka të tillë jashtë vendit. Duhen marrë masa sipas tyre urgjente për të krijuar politika të reja mbështetëse në mbështetje të çifteve të reja që duan të krijojnë një familje dhe mbi të gjitha të ndalet plaga e migrimit masiv të popullsisë. Çka po e shkatron çdo ditë dhe më tepër këtë vend? Papullsia, stresi, kushtet e jetesës janë ato të cilat plaket njeriu më shpejt. Po, plakje popullsisë edhe në kuptimin që pjesa më e madhe nuk lindin më e çifteve apo shumë të rinj. Ajo është kryesoria se s'ka të ardhmë e bebeve të vogla, që të ketë sa më shumë lindje, të ketë zgjatje të plekërisë. Jam për vete që jam larguar në moshën 65 vjeç. Jam larguar, jam në Itali. Dhe atje punoj 2-3 herë, 4 herë në muaj. Ka shumë shqiptarë. Plot sa të duash. Unë jam në zonën e Ternit, Perugia. Ka shumë shqiptarë, mosha ime, po punojnë, se kanë ikur që këtej në këto kushte mizerable, që atë themë shketi. Ku do vej këtej gjë? Kjo do vej drejt fundit në qofë se ne nëngrijemi. Në qofë se nëngrijemi. A do ngrijemi në jetë? Me shpresë të Zotit. Po nuk vare vetëm në një person. Këto do masiv, do ngritu dhe nuk do ulur më. Do vazhdua ritmi tillë që derisa të realizohet një dëshirë e popullit. Ço arsye kanë iku njerëzit? Do pjellim ne pleq tani shi. Kush do pjell më? Pjell syt i katërin që punë i shumë. Pse puna ime? Mirë, dhe këta të rinj që janë me gjithë. Po, me gjithë të pakët në numër. A bëj fëmijë alin? Edhe këta po data. Po data se s'kan siguri, kanë garanci. Për jetën e fëmijës. Çfarë ndikon te këta? Të gjitha, ekonomia, siguria, arsimi, po le mësi betë, mere e shqilë për tutje. Ja, të brezë të përshatë në ja. Për brezin tonë jo një, pasaj për ju e mase ku shedit, po të pëndë një të këtu dhe ju se, keni dhe ju nga një kamrë këshu, pa dhe ju rezik. Se është faktori ekonomiko. Po faktori ekonomiko është lidhur me faktorin politikë. Janë një binome dhe pasaj ne dollëm në një sistem që kishte uri për dije për të parë, të rinë të mësojnë drejt përëndimit. Praktikisht ne jemi për të aderuar në Bashkimin Evropian dhe gjithësësi nuk përbërnë një problem të madhë, se mund të vinë francesë tu. Jemi, po sigurisht, qa problemi ka për që nacionalist në ekstrem? Evropa duhet jetë unite e pa diskutushme në vlerë absolute, sepse kur ke kontradita, fillojnë lufta, shko si më rinjët e të mishë. Ka bërë dy lufta botërore, e? Faktori ekonomik. Ishtë faktori ekonomik. Po pse kuptohet nga ana ekonomike, nuk kanë lek, që të mbash një familje do para, që të martohen çiftet e rinj, duan shtëpi, duan gjëra. Tani me këto çmime që kanë ardhur këtu, si mund të blesh një shtëpi? Edhe detyrohen, nuk bëjnë fëmijë, bredhin me dashnorit, që duan të martohen kotë fare. Në pleqëri dhe në azile pasaj. Pjede, të gjitha ta të rinjë që janë larguar, do mundoheshën kryonin familje këtu, po të kishtë e vënde pune, edhe ndikon, pa tjetër që ndikon. Ku do shkoj kjo situatë, ma thoj dhe? Po ku do shkoj kjo situatë, do ngelemi ne plejtë në shpi, si që kemi ngelur, edhe keke më keke në qovë se këta nuk marin masa që të kthehet rinia, që të jepet kredit të buta, të marin shtëpi, të jenë në punë, marrëdhënie pune, detyrimisht të ngrihen rrogat, pensionet. Në vitin 2023, mosha mesatare e shqiptarëve ishte 38.8 vjeç, çka nënkupton se 50% e popullsisë janë mbi këtë moshë dhe 50% nën këtë moshë. Të dhënat e krahasueshme nga Eurostat referojnë se mosha mesatare e shqiptarve u rrit me gati 11 vite në përmjet viteve 2003-2023, niveli më i lartë në Europë dhe me një diferencë shumë të lartë me plakjen e popullatave të tjera të Europës.